është pra probleme në momentin kur ne bëjmë fuqizimin e plotë të institucioneve të vendit, institucioneve, ministrisë të drejtësisë, krimit, domethënë të mekanizmave që në këtë rast avokati i popullit Zotri Qera mundet më na këshillu dhe mendoj që ka të Kosovës për arritjen ose zvoglimin e këtyre viteve. Por, praktikisht, besoj një kriminali, dhe realisht kemi këto prezent ata që kanë pa dhe me sytë të tyre. Dëshmima e familjarë që kanë dokumente, kanë dëshmi që munden me i përci ndëgjohet a i zoa. Njëjtat duhet t'i kryojnë atë një të. Duhet me pa me shumë për kushtem edhe në mbështetjen juridike. Sepse mundësit, do shta mund ketë mundësit, sepse unë realisht jam ekonomistë. Tashmë, kure kemi humbër çdo shpresë se do t'i gjejmë të gjallë, çështja e tretë madhore është sjellja paradrejtësisë të të gjithë kriminaleve që shkaktuan vuajtje të ditë e natshme për ne. Ne jemi vullnetarë me shumë energji për ta gjetur rrugën në zbatimin e drejtësisë. Institucionet e drejtësisë ndërkombëtare dhe ato shtetërore nuk na shëruan shpirtin. Në tërë Kosovën, kur nuk i prangosen kriminalet. Ne nuk duam të ndryhim në gjyqësi, por duam drejtësi profesionale. Ne duam që të dim për se cilin antar të familjeve tona, kërkojmë të dihet fati i tyre. Krushianët kërkojnë nga ju, deputet të nderuar, që të gjeni rrugë edhe ndërkombëtare dhe ato kombëtare, duke siguruar legjislacion të duhur e institucionet drejtësie profesionale për të dënuar kriminalet. Puna e parë që mund ta bëni, edhe atë lehtë, është që për secilën shoqat të familjarëve të angazhonin nga një avokat apo kompani juridike kombëtare apo ndërkombëtare përmes konkursit publik, e cila na siguron se gjen mënyrë për të dërguar në gjykatë kriminalet, që të na përfaqësoj para secilit institucion. Ne duam vetëm drejtësi. Ne kemi ardhur të kërkojmë ndihmë nga ju, nga deputetët, nga njerëzit e politikës. Nuk duham që t'i shtohet diçka që nuk e ka bërë kriminali, po e duham atë që ka bërë edhe të dënohet. Nuk jemi të kënaqur me drejtsinë që është shqiptuar një dënim për 19 vjet. Nëse unë rrehi dikon në Krush, qysh ata na kanë rrehë neve, e kisha marrë një dënim me 19 vjet burg. Po kjo është pak drejtësia që s'ka komuniku me familjarë, që me pasnonë në durët familjarëve dhe më denu Darko Tasiq, i cili ka vra, ka masakru, ka dëbu, i ka ngraku njerës të gjallë dhe i ka qunë në bus drinit, i ka djegë, edhe sot nuk dim për fatin e personave të pagjetën. Fatkesisht, kjo është Kosova dhe kjo është drejtësia. Unë prej cilësis nga pozitës që mbaj, si avokati i popullit, dua të shoh përtej një rastit të caktuar, duke e vlerësuar nga këndvështrimi i përgjithshëm se a kemi arritur si shoqëni, si shtet, mi ofru drejtësi viktimave të krimeve të luftës. Në anën tjetër, a kemi arritur që me i hetu, me i gjyku dhe me i dënu të gjitha ata persona që kanë kryer këto krime. Unë edhe pse ka pak kohë që jam në pozitën avokatit të popullit, por nga vlerësimet që kam gjetë në këtë institucion, edhe nga informatat që kam pas nga e kaluara, konsideroj se si shtetë dhe si qoqëri kemi bo pak në këtë drejtim, dhe nuk mund të jemi të knaqur. Drejtësia transicionale kam betur e patrejtuar në të ardhmen, ndoshta në një periud jo shumë të largët, po asë shumë shpejt, sepse do hetim të mirë fillt, do angazhim dhe koordinim ndërë institucional me pasët cila është gjendja e të drejtave që i takojnë qytetarëve tanë që kanë përjetu qëfar do krimi. Po kërkuj, si familjarë, si deputet të komisioni, një këthem të procesit. Besoj që nuk ka ma arsye të mendohet ndryshe, frasunimi jemi dhe sugjerimi jemi ka qenë të trejtojmë institucion të avokatit popull duke pas besimin edhe profesional edhe si institucion, pra të kjo. Pra ju dhe zyret edhe janë zëvendës avokatit që unë jam shumë sigur që e keni ka qëmërin edhe ju edhe zëvendës avokatit që të
lirën me këtë rastin. Duhet këtë një fuqizim institucioneve, qoftë për brenda prokurorisë, qoftë për brenda policisë, po dhe mekanizmave tjirë që t'ju mundësohet një proces i drejtë, po dhe një proces që t'ketë rezultatin, dhe më thonë, që e meritojnë familjartë. Disa prej gjanave që une i kam vrejtë, po flasë përshkak edhe vetë përvojës që kam pasë në procese gjytësore, që fatë këtësisht marë një kohë tepër të gjatë edhe është një ritraumatizim i familjarëve në vazhdimësi, e sidomos pjesa më e vështirë është rezultati në fund. Dhe mendoj për të arritë që të krijohet një hapësirë për drejtësi, më shumë duhet të kemi investim më të madh për brenda gjyqësorit, për brenda institucioneve tona. Është me drejt ato që u kërkua asaj përket çështjes së avokatëve, po kjo nuk mjafton. Duhet të ketë ekip e tonë, e njerëzve që bëjnë përfaqësimin. Duhet ju japën të dhonat konkrete, të spjegohet procesit se cilit antar të familjes. Duhet të shihet mundësia e të ndëgjohet zoni se cilit familjar në këtë proces. Mundet me qenë historia zonjës varie indirekte në aspektin e humbjes së burrit, po prapë dëshmia jote është tepër e rëndësishme. Edhe çdo është të jetë pjesë e këtij procesi. Nëse ka mangësi në legislaturën tonë që e kemi, janë ligje ndërkombëtare që përcaktojnë shumë gjëra, dhe është e rëndësishme që të kemi edhe njerëz që e njohin këtë fushë, edhe që kontribuojnë, domethënë, në këtë drejtim. Unë pajtona me zotrin Qela dhe kemi diskutuar shumë herë për këtu tema dhe në mandatin e kaluar, që institucionet tona duhet të kenë komplet departamente dhe mekanizma të ndërtum që kanë kontakt direkt me familjar, që në momentin që ka një person të akuzum, kontaktit shkoj direkt tek familja. Dhe më thonë nuk prap, po këthejmë që nuk mjafton vetëm avokati, po duhet këtë ekipe tonë të njerëzve që merën e trajtojnë këtë pjesë. Mendoj që ka nevoj të edhe në aspektin financiar, po dhe në aspektin e ekipës edhe për brenda policisë, edhe për brenda prokurorisë, të më thonë të ketë përkraje. Ne pas këti rosti, në përgjësi dhe të drejta tona dëftojmë kryesusin e Këshilli Gjyqësor të Kosovës, i cili e ka në mandatin e ti të drejtën për të kërkuar rigjykim në rast të gjykimeve për përgjegjësive jo të rregullta gjyqësore, por pastaj edhe në konsultime antarët e tjera të komisionit, do të shohim edhe nëse do të ftojmë edhe zotrin Hashan Shala dhe të tjerët. Por gjithashtu do të kërkonim nga ju që të jeni nga dëshmëri, sepse do të donim të jeni edhe ju aty kur ata të jenë këtu. Si me avokatin e popullit, edhe me gjykata të ndryshme, brenda kompetencës. Edhe të shohim se çfarë mund të bëhet. Fatkeqësisht.